Përshëndetje, Diana. Përshëndetje, Manuel. Si je? Mirë, faleminderit. Ti si je? Mirë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që erdhe për informacionin e shikuesve. Diana ka ardhur prej Amerike për emision. Po, me të për harë. Si duket Tetova pas disa viteve? Shumë mirë, si shtëpi. Si shtëpi, normalisht. Edhe shoh se je shumë aktive këto ditë me shpikjen e re. Po para se me fol për shpikjen, tregom një herë për njerëzit se unë njoh. Edhe jam shumë falënderues për pritjen që më keni bo bashkë me Kujtimin në Chicago, kur ishin ngatërru linjat e avionit edhe unë mbeta në Chicago 24 orë, edhe pa njoft shumë Kujtimin shkruan ku je, edhe më kanë shëtit edhe janë sjell si i ka i shqiptari. Po, ka qenë kënaqësi. Faleminderit. Tregom Diana kush është? Diana, unë pra. Jam një inxhinier software. Edhe jam themeluesja dhe krijuesja e aplikacionit Mama's Feelings Tracker.